Në cilësinë e kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi mblodhi për herë të parë grupin e deputetëve demokrat. Në këtë periudhë kur Partia Demokratike ende nuk ka një kryetar të zgjedhur, që prej dorëheqjes së Lulzim Bashës, deputetët ngritën nevojën e bashkimit të partisë, ndonëse ende nuk e kanë një emër për kryetarin e ri. Midis 18 deputetëve të pranishëm në mbledhje, një pjesë e madhe e tyre refuzojnë rikthimin e Berishës, Bashës dhe Ali Bejajt në krye të partisë. Lulzim Bashë, Angeleta Ali Bejajt dhe Sali Berisha nuk duhet kandidojnë, më nëse do të bashkohet Partia Demokratike. Në gjykimin tim, a do të ketë vjet kuqe? Jo, nuk do të ketë vjet kuqe, por mendoj të gjykoj që shqiptarët të tre këta zotrinj, pavarësisht se kanë qenë kanë drejtuar Partinë Demokratike, mendoj që kanë marrë koston elektorat. Nuk duhet ketë rikthim në Partinë Demokratike, në kuptimin në drejtimin e Partisë Demokratike, por shumë mirëpritur, padiskutim për të dhënë kontributin e tij, sepse në fund është deputet i Partisë Demokratike, ka një të shkuar si ish kryetari i Partisë Demokratike. Ndërsa veten Kelejt Ali Bejaj, i pyetur nëse mund të rikthehet Basha në drejtimin e PD-s, u shpreh se gjithkush ka të drejtë që të rikandidojë. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë në një parti e cila është vërtet demokratike. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë. Një nga emrat e lakuar për të marrë postin si kreu i PD-s është edhe ai Jorida Tabakut, e cila pas mbledhjes u shpreh se do të nisë një tur dëgjese me demokratët. Do bëhet në konsultime të gjithë deputetët. Çdo vendim që do të merret bashkarisht. Unë jam duke konsultuar me anëtarët e kryesisë, me deputetët, se kush është rruga më e mirë dhe rëndësishme është që mos përsëriten gabimet e të shkuarës. Kemi nevojë që të nisim një tur dëgjesi, një tur reflektimi me të gjithë demokratët, po njëkohësisht me të gjithë qytetarët shqiptar për të kuptuar se si mund të ringrihemi. Kthimi i Lulzim Bashës në skenën politike duket gjithnjë e më real. Ish kreu i demokratëve, që ndroi për një kohë të gjatë distancuar ndaj zhvillimeve politike, madje edhe gjatë fushatës për zgjedhjet lokale të 14 majit. Ndërsa pas ditën e sotme, Basha zhvilloi një takim me të rinjtë të FRPD-s, ku temë kryesore kishte pjesëmarrjen e ulët në zgjedhjet vendore të 14 majit, të atyre që votonin për herë të parë. Këtë bojkotim, Basha e konsideroi si një datë skadence për politikën e vjetër të vendit. Gjatë fjalës së tij, mes të rinjve, Basha tha se të rinjt nuk kanë më asnjë takim te klasa e vjetër politike, që vetëm sapo riciklohet dhe nuk ngjall asnjë shpresë për qytetarët. U mendoj që 14 maj është data e skadencës përfundimtare të sistemit politik në Shqipëri. Bojkoti është një mesazh që qytetarët që nuk kanë marrë pjesë në të zgjedhje, 300.000 më pak se në zgjedhjet e kaluara, dhe në veçanti rinia që s'ka marrë pjesë në të zgjedhje, po i jep politikës dhe shoqërisë. Rikthimi i Bashës duket se vjen bashkë me tre propozime, të cilat sipas tij janë emergjencë kombëtare për të rikthyer besimin qytetarëve tek politika. Basha tha se duhet të ketë lista të hapura për kandidatët që duan të përfaqësojnë qytetarët, veting për politikanët dhe kufizimi e mandateve për qeverit. Propozimi i parë që duhet të parashtroj para jush, lista të hapura anëmban vendit. Ftesa ime sot është mos t'ju besojnë politikanët. Përmes listave të hapura ti besojmë vetëm qytetarëve. Dhe e dyta, vetingu i politikanëve. Boll më me sharje nga mëngjesi deri në darkë. Boll më me akuza dhe shpifje. Vetingu i politikës është emergjencë kombëtare. Asnjë kryeminist që nuk arrin dot të realizojë objektivat e veta për dy mandate, nuk mund t'i bëjë për një mandat të tretë.